Vizita në Greqi nuk ka lidhje me Fredi Belerin, tha sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi, në një konferencë për mediat dy ditë para nisjes së kryeministit shqiptar drejt shtetit fqinj. Nuk ka asnjë lidhje me datën e një vitit të arrestimit të kandidatit të opozitës bashkuar në Imar. Vizita jonë në Athinë e kryetarit të partisë, natyrisht kryeministrit Edi Rama, padyshim ka të bëjë me edhe me këtë dimension. Pra, kontaktet që duhet ketë shteti am, Shqipëria me diasporën për të pasur një rienergjizim si kudo në Shqipëri dhe në diasporë të raporteve të emigrantëve me shtetin shqiptar. Duke i quajtur të pajustifikueshëm debatin në Athinë, Klosi kujtoi edhe vizitën e krerëve të politikës në Shqipëri gjatë periudhave zgjedhore. Mos harrojmë, kryeministri i vendit fqinj Greqisë ka qenë në fushat elektorale, në takimet në zonën e Dropullit, ne asnjëherë nuk kemi ndikuar drejt për drejt në fushat, po ashtu vetëm dje. Kryetari i opozitës vendit Elend ka qenë në vizitë në Dropull, është mirë pritur nga autoritetet lokale. Por kush do të garantojë sigurinë e kryeministit shqiptar në Athinë? Nuk mendoj se ne po shkojmë në një vend me rrezikshmëri, po shkojmë në një vend mik, një vend ku jetojnë mbi gjysmë milioni shqiptar aktiv, mund të kenë qenë shumë më shumë, lëvizin, shkojnë, vinë. Ka një takim me komunitetin shqiptar, po padyshim, siç besoj e keni ndjekur, përfaqësuesit e lartë të shtetit Telen kanë deklaruar standardet normale të ruajtjes së sigurisë në aktivitetin e ditës djelë. Sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste foli edhe për debatet politike në Shqipëri të lidhur me kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Siç e kemi thënë, ne nuk kemi në asnjë ratë komente për vendimet që do të marrë drejtësia, por besoj tashmë jeni të qartë që kushdo që është kërkuar të japë informacionet e tij para organeve drejtësisë në asnjë rast nuk ka pasur mbështet penges nga Partia Socialiste, nga po ashtu nga kryeministri i vendit. Partia Socialiste është duke u përgatitur për zgjedhjet e delegatëve të Kongresit, që sipas Klosit do të zhvillohen me parimin një antar një votë.